nga mënyra se si u shpreh që në fillim të vitit kaluar që ja ikën ushtarët amerikan nga SPAK-u etj, Amerika solli në snosin etj, këto janë pjesë e retorikës që mbase shpresoj vërtet që administrata e re do të ishte më indiferente karshi tij, por edhe karshi Shqipërisë edhe vendeve si Shqipëria. Po në të vërtet nuk ka ndodhur kështu, domethënë. Unë kam thonë, kanë ikur ushtar, po kanë ardhur marshall. Tani dhe besoj edhe ai vetë po riformatohet në raport me Shtetet e Bashkuara. Sa do e dalë, tani do të shohim. Po në këtë rast, në këto mesazhe politike, a ka një kod komunikimi të fshehur, pra a ka një mesazh të fshehur që kërkon ta çojë diku, apo është thjesht ajo retorika e njohur e Edi Ramës? Nuk ishte një mesazh shumë i fshehur, por mua ishte i hapur, mbase edhe jo i këndshëm, por që ndjenjën time ka pasur shumë oferta nga Kina, jo vetëm për gjatë drejtimit të Ramës. Nuk është Rama kryeministri i parë në këto vite post-komunizëm, por kryeministrat shqiptar janë treguar të përmbajtur dhe nuk kanë rënë në atë ndikim, me detyrim ose pa detyrim, se kemi edhe raste tjera thonë që janë detyruar mos pranojnë oferta nga Kina, Rusia apo Irani, por ata nuk kanë rënë. Realisht ne nuk kemi në investim strategjik kinez tu që t'jemi të varur për tyre. Përkundërzi, vendet e tjera rreth nesh kanë, Greqia, Malizia e tjerë kanë investime shumë të mëdha kineze. Ne nuk jemi të varur nga këta. A tentoi kryeministri të lërë kuptoj që ja, unë po zgjedh Amerikën ku ka mundësi të zgjedh Kinën nëse Kina është gati e tjerë. Padyshim që ky mesazh u mor nga i madh dhe i vogël, nuk është asnjë mesazh i nënkuptuar, po thuaj është tepër drejt. Kështu duhet marrë në të rast, si mesazh të tepër drejt. Po që unë versoj që ishte i pavend si mesazh. A është një sfidë e hapur që i bëhet Shteteve të Bashkuara të Amerikës duke vendosur pranë të ngarkuarës me punë zëvendës kryeministren Belinda Balluku, e cila është e pandehur nga SPAK-u dhe vetë struktura e posaçme ka dorëzuar kërkesën e saj në kuvend për t'i hequr imunitetin në mënyrë që t'i hapet më pas rruga e arrestimit të saj? Tani nuk e di, tani protokollet janë të atje. Besoj janë paralajmëruar palët për të ulur. Fakti është që janë ulur afër njëri tjetrit, por ky është një investim në fushën e energjisë. Ajo është ministra përkatëse dhe besoj se dhe amerikanët mbajnë qëndrim institucional. Qëndrimi politik nuk e mbajnë në media, besoj. Në qëndrimin e tyre gjithmonë kërkojnë standarde, kështu janë dhe europianët. Kështu që aty kanë qenë për të prezantuar një investim amerikan në Shqipëri dhe palët janë përgatitur që të rjenë pra njëri tjetrit, domethënë. Ne nuk e mohim dot që në këtë momente ministre dhe zëvendës kryeministre është Belinda Balluku. Dhe ky është dhe ministra e linjës, pra e transportit, energjisë dhe inovacionit. Kështu që infrastrukturës, falë. Kështu që ajo është ministre. Në këtë rast nuk pritej asaj po flasim nga ana protokollare. Asaj takonte të ishte atje. Në këtë rast nuk pritej nuk ka ndonjë procedurë protokoll ku personat që janë në akuzë po t'ishte ky investim në Shkodër, do të ishte me kryetarin e Bashkisë Shkodrës. Pavarësisht që ka kënaqësi ata apo jo personale, unë nuk flas tu, ata mos kanë kënaqësi të Shqipëri, po janë detyrën e tyre këtu. Pam. Unë e pash si pjesë e protokollit, deri diku dhe detyrueshëm, nuk pam në një çfarë them unë përqafim për zemrat e tjerë, por ishte një zbatim nuk e di tani them, një zbatim mbas edhe i thatë, nuk e di protokollit, po ishte. Ishte vendosur aty dhe partiet e kanë ditur që do jenë atje.
Po i bëj këto pyetje dhe po e shtroj intervistën në këtë mënyrë duke qenë se sikur Edi Rama u thoshte Shtetet Bashkuara të Amerikës që pavarësisht akuzave ndaj meje për korrupsion, pavarësisht akuzave për korrupsion ndaj Belinda Ballukut, unë sërish ju sfidoj, madje duke hedhur në tryez edhe opsionin për të orientuar drejt Kinës. Dhe në këtë rast, Shtetet Bashkuara të Amerikës mund të mbajnë një qendrim i pavend. Po tani ata nuk kanë ngelur ti mbrojë Romeo, ata patjetër e mbajnë qendrimin e tyre dhe ta japin mësimin mirë kur duan, nëse do ta marrin seriozisht. Unë nuk besoj se Shtetet Bashkuara ndjen veten sfiduar nga Rama. Pra, le të mos e masim veten duke pasur parasysh të fshatin tonë që jemi ne këtu. Nuk ka fuqi të Rama të sfidojë as i shtet tjetër, jo më Shtetet Bashkuara. As Malezi nuk e sfidon dot, jo më Shtetet Bashkuara. Pavarësisht që bëri gallat dhe me kryeministrin e Malezit. Duhet të kemi qartë që janë një vend që s'pa sfidon dot komunitetin evropian. Ju ta sfidoj Rama tani mos bëjmë zotëria, nuk e ndjen veten komod, komfort, edhe provokon në funksion të situatës vetë, të masi pulsin e Shteteve Bashkuara se ku është ky, ku janë ata raport në të. Kaq. Por që nuk sfidojnë Shtetet Bashkuara, ai për ky president që është tani nga Rama edhe nga një tosi Rama. Nuk është mos e merrni shumë seriozisht, domethënë. Gallatën e ka bërë këtu për konsumim këtu, domethënë. Po. Por të thonë pasur veti që mos e shqipni ka i zi gjendjen. Nuk është ka i zi, thot, po është dhe më zi. Qa ti them unë? Është një gallat e panevojshme që nuk besoj se do bile ata mendojnë mënyrë të ftohtë, domethënë, po nuk ka presionet bëhen zakonisht me vepra, nuk bëhen me fjalë. Pam. Po të bëj me vepra, atëherë japin përgjigjen. Kështu, për sallat, sallat sa duash me fjalë, nuk ka ne. Në fakt, në rastin e Ilir Beqajt, Yuri Kim, e cila ishte ambasadore në Shqipëri, në një rast ku ai do të merrte fjalën pra Ilir Beqa në një konferencë, ndërkohë që ishte i akuzuar nga SPAK-u, ajo u ngrit dhe u largua nga salla. Prandaj adresova dhe pyetjen që a mund të kishte pasur një reagim të tillë të ngarkuarës me punë, apo në këtë rast siç thatë dhe ju, ato ndjekin protokollin dhe zbatojnë detyrat konkrete. Unë mendoj që kanë ndjekur protokollin. Ka qenë zakonisht ata janë të interesuar. Tani kanë vënë theksin më shumë në fushën e krimit organizuar dhe narkotrafikut, pasi i prek ata drejt për drejti, kërkojnë të krijojnë një ambient miqësor për biznesin amerikan. Pra jemi pikërisht në detyrën për cilën është ngarkuar kjo ambasadore tani, kjo e ngarkuar me punë të ambasadës tani së fundi. Dhe ajo ishte e pranishme, nëse bëhet ky investim, nëse realizohet, unë e vlerësoj nga ana e investimit, pasi mendoj që në fushën e energjisë Shqipëria do të ketë një tjetër status. Pra, nëse do të ishte 600 megawatt siç u fol, është shumë e rëndësishme, është si thua 6 herë më i madh se 8 si Vlorës. Po nuk e di tani, po që me këtë shifra është diçka e veçantë dhe ne dalim krijojmë sigurinë energjetike, ne na duhet kjo kuotë energjie të prodhimit në vend. Dhe këtu tregon që Shqipëria po bazohet, pra sigurinë e saj energjetike po e bazon tek forcat e veta, po me një investim prap mik, pra sigurinë e saj për bazon tek një mik tjetër, tek i cili gjithmonë ka pas siguri, se sigurinë toksore ne dhe popullsia shqiptare kudo në Ballkan, sidomos Kosovë e tjerë, ushtarakë e tjerë, po edhe politikë kemi pasur duke mbështetur fuqimisht tek Shtetet Bashkuara. Prandaj është një moment që mund të jetë një moment ku Rama është më i përfolur se kur dhe kjo qeveri më i përfolur se kur për afera, po. Por në këtë moment ka ardhur ky investim. Mbase mund të jetë i vonuar për Ramën, po jo për Amerikën.
jo për amerikanët, pra është investim që nëse bëhet do të ketë një favorizim më për Shqipërinë. Ju thatë se Ju thatë se amerikanët flasin me vepra dhe në fakt Nancy Van Horn e ngarkuara me punë duket dhe Shtetet Bashkuara në tërësi duket se po flasin me vepra sa i përket raportit të tyre me drejtësinë. Pasi ditën e djeshme zhvilloi një takim me kryetarin e gjykatës posaçme, ndërkohë ditën e sotme ka zhvilluar takime me krerët e grupeve parlamentare, konkretisht kreun e grupit parlamentar të Partisë Socialiste Taulan Balla dhe atë të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi. Në këtë rast, cili është mesazhi që kërkon të jap Amerika në këtë aspekt? A kërkon të paraprij asaj çfarë do të ndodhë më 22 janar, ku gjykata kushtetuese do të shqyrtojnë seancë të hapur çështjen e Belinda Ballukut? Unë besoj që ta ka kërkuar nga gjykata standarde dhe gjykim jashtë çdo presioni dhe jashtë çdo konflikti interesi. Nuk besoj se ka kërkuar më tepër se kaq. Dhe duke qenë që është një proces që ka një rëndësi publike, ky proces, ata kanë treguar interesimin e duhur, por edhe me mënyrën e duhur. Njëkohësisht, më shumë ja vlen të theksojmë që ata kanë takuar Gazmend Bardhin, se deri tani me Partitë Demokratike kanë pas kufizuar marrëdhëniet. Pra, deri në nivelin e Gazmend Bardhit, ata janë të gatshëm të bashkëpunojnë me PD-n. Duke pasur parasysh që Yuri Kim po lëmoi PD-n të thante bar, po të rinte në Berishën. Pra, deri këtu ka një lloj hapi pas raport me opozitën. Pra, e konsiderojnë opozitën deri në të nivel, e konsideron opozitën dhe Gazmend Bardhin barabartë të njëjtë me Taulan Ballën. Nëse ka një rezervë, mund ta kemë për më lart, po deri aty që ka pranueshme kjo opozitë. Ky është një sinjal për treguar që ata po e rikonsiderojnë një pjesë të opozitës. Dëshirojnë të ketë opozitë mbase më të mirë, po kjo është opozita deri tani.